Në prag të zgjedhjeve presidenciale për të sqaruar ndryshimet e rregullore së sjelljes së mediumeve para dhe gjatë fushatës zgjedhore, sot përfaqësues të Agjencionit për Audio dhe Shërbime Audiovizuele në njërë nga salat e USHT-s takuan përfaqësues të mediumeve nga qytetet e Maqedonisë Perëndimore. Në takim morën pjesë në kryetari i Këshillit për Radiodifuzion Milaim Fetau, antari i Këshillit Selahedin Xhezairi dhe përfaqësues të tjerë. Ne si agjencion e kemi obligim që të bëjmë një trajnim, një edukim dhe sqarim të obligimeve ligjore më të reja që mediat të jenë sa më profesionalisht të përgatitura në mënyrë sa më objektive të mund të mbulojnë këtë periudhë të rëndësishme për publikun dhe për tërë opinionin në Republikën e Maqedonisë. Sqarimet dhe takimi i sotshëm me të gjithë mediat, radio dhe televizioni, duke filluar prej Kërçove, Gostivari, Tetov, edhe në rrethin që kemi të regjistruara si mediumet të cilat do të bëjnë ndjekjen e zgjedhjeve, ka të bëjë sidomos me miratimin e di rregulloreve të agjencionit, sidomos metodologjia, se si ne do të bëjmë verifikimin, analizën e programeve të këtyre mediave gjatë kësaj periude shumë të rëndësishme. Në rregulloren e re ka disa ndryshime nga zgjedhjet e kaluara që kanë të bëjnë me marketingun politik, kohëzgjatjen si dhe dënime që parashihen, sidomos respektimin e kësaj rregullore. Varsisht prej lëmisë së shkeljes, kemi sankcione për sa i përket redaktorit përgjegjës dhe vetë mediumit, duke filluar prej 1500 euro, 3000 euro, 5000 euro e kështu me radhë. Gjithashtu edhe mund të ngrenë procedurë civile, gjithsesi për realizimin e të drejtave të publikut më tepër dhe obligimet ligjore që dalën për mbulimin e fushatës zgjedhore.